gjithherë në luftë, në përpjekje për të mirën, për pozitivën, për të mirën atë dheut, vendit, kombit, vazhdimësie, sigurisht e prindërve, e familjes edhe. Vërtet, kush kanë qenë motivusit tuaj në jetë? Kuptohet prind, prind po babi printe. Prej prindve, babi gjithmon, tërna, unë e vlas kam. Dhe gjithmon e ishin të brengosur e qanin për babën tim që s'ka djallë. E vajtonin. E vajtonin që s'ka djallë, edhe për herë të parë, une e kam di e diskriminuar, kur kemi fillu si fmi me dalë jashtë me lujt në rrugë, këto s'kanë vla gjuna. Mos gjuna, se s'kanë vla. S'ka rëndësia që i ka djallë. Une qajta, po babi, mami, po du me... po du me pas një vla, po du me ma bo një vla, ata qeshin. Dhe deri sa, kur jam rrit, kam kuptu që kjo drit jam pa vla me vla, që kjo drit jam, po une isha krahu i djati babës. Kush ka qenë? Krapë se krapë baba më dhimte që në femnat, kur dilshim, shkojshim në Greqi për me ble garderobën, asi 4 veta i vetëm. Unë e gjithmonë i bojshë shoqëri babës, a i shiqonë të shalcigera këto... Që unë jam djali, s'ka problem. Vegre, asi, unë edhe babi më kam sumë. Kush ka qenë këshiltarit ma... Babi. Babi, gjithmonë. Fuqia jote sigurisht prej aty, prej babit, prej familjes, prej... Unë, po, edhe këshiltari im ka qenë babi im, edhe gjdo gjithë që kam pas dyshimt, unë e gjithmonë jam konsultu me te, edhe a i gjithmonë më ka pytë, po ti si po mendon me, ku nuk e ka shpre mendimin e ti, po kërkon të prej meje, ta them une, si po mendoj une me bjen fjale me udheq një procedur në gjykat. Kam pas një rast, ishte një femën, ashtë lëkur. Edhe buri dhe familje e ti nuk ja kanë dhanë, nuk e kanë leju me pa djalin 2 vjetë. Janë nda, ju e dini që të ne në Kosovë, edhe atëhere edhe tash mbizotron e drejta zakonore mbi të drejtën ligjore. Po tash është veç pak ma pak. Ja, keni pru në rafsh kështu, guza me luft. Ma pak e shprekun, atëhere ka qenë shumë e shprekun, edhe që ka qenë e keqe, gjyqtar, meshkuj, to ishin, po ajo është linda ty fmiu, edhe ati duhet me në familjen e babës, edhe normal që duhet ati me caktu aji si prind i cili ushtron të drejten prindore. Nana jo, a? Edhe une që kom luftu për atë gru. Sa që hala e djalit, posesivisht e ka marrë djalin, si dvetin se s'ka qene martuar. A baba i djalit punon të si automekanik, tëtë më nxez dilte prej shtëpis, tëtë më rami u këthente dhe gjithë më legjente djali në gjumë. A nanës i mohote drejta në kontakt. Kontakt. E fitove? Edhe gjyqtari po më thotë, po drita, ka dalë, bre, qka je, po thue se është vajza jote, po është e jemi. Krejt femë të cilat janë në kësi gjende, janë vajzat e mija. Nuk keni të drejtë. Unë e këmë kërku prej doktor Skender Boshnjakut, psihiatrit, me konstatu lidhjen psikosociale e fëmijut me nanën edhe me babën. Edhe kur kemi shku të aj, aj ja ka dhanë një letër, djalit letërën e zbrazët, edhe i ka thonë vizatoj e diqka. Në bazë vizatimit, që unë e hem befasu, se nuk është pjesa ime, aj ka konstatu që djali, jo vetën që është i lidhën me nanën, po vunë për nanën. Për nanën. Jeni sekretarë në në një organizatë shumë interesante, të veçantë, se kohrat ndryshojnë. Sigurisht, duhet gjeneratave të reja maju, duhet një spjegim speciale, i vështirë për tu akceptuar edhe kuptuar. Organizatë e veteranëve të luftetarve. Organizatë e veteranëve të luftës nacional qlirimtare. Antifashiste nacional qlirimtare. E je lindë kur, në 50-te? Qësh mund nësë me qenë antare kësa i lidhje kur je lindë dhe 1950? Babi ka qenë edhe agja, kanë qenë edhe tash prej familjeve
Po asnjeni nuk është pjesëmarrës i luftë 80 vite. Asnjeni nuk është. A nuk keni nuk ka të gjallë? Jo. Nga ata luftëtarët që kanë qenë. Është njëri i cili ka qenë fëmijë 98 vjeç është tash, ka qenë fëmijë, ha? Fëmijë. 12 vjeç, 80 vite ka që janë që është përfundu lufta. Rrafë 80 vite. Çka bën kjo organizatë? Po e them si pse po ekziston ajo organizatë dhe pse është e rëndësishme. Është e rëndësishme për shkak se pikrisht për këtë që babi edhe agja edhe shumë shqiptarë të tjerë kanë qenë në goli o tokë për shkak të luftës me arrit barazin qytetare edhe në çdo segment të jetës shqiptarët me qenë aktiv edhe me qenë të barabart me të tjerët. Sepse në luftën... Edhe ne nuk mujmë me mohu atjes. Faktin që ata kanë luftu për atë. Ne nuk mujmë ta mohojmë konferencën e Bujanit. Nuk mujmë me mohu. Dhe ajo, lufta e tyne dhe ngjarjet të cilat janë zhvilluar gjatë asaj kohë, e kemi këtë kushtetutën, 74, universitetin. Po, pastaj janë... I kemi shumë gjëra tjera të cilat janë arrit për pikrisht për neve. Dhe duhet evidentuar. Duhet evidentuar dhe duhet ditur, jo të mohohet. Absolutisht. Po tash në histori askush nuk e mëson këtë gjë. Duhet të pyet shkurt se jemi ka fundi. Aliu, Haliti, Cuci, Samiu në jetën tonë, këta janë shokë tanë të përbashkët. Unë e Samiu në kom kushëri, Samiu është djali i djalit të Haxhës. Baba i Samiut është djali i Haxhës. Gjyshi i Samiut është doktor Samir Xhefi. Po. Sa ke që u pensionua dhaj, zdi pse u gut i boni 65 vjet, se kuptoj. A dini, a besoni kur u afronte mosha 65 vjet, që unë të isha, unë nuk du me da në pension. Për mu do tjetë dënimi ma i madh me ndërprepunën. Me këtë grupë shokës, që a keni mendu vetën? Ajo energjia, e fuqishme, e ndryshimit, na do t'jemi ata që do t'i zjedhin problemet e këti vendi? Po edhe kemi ndru. Gjdo kush e ka pas rolin e vetë në ndërtimin e kësaj Kosovë. E dini edhe Aliu çfarë roli ka pas? Edhe Cuci, edhe Samiu, edhe Drita, edhe Samira. Edhe Haliti. Edhe Haliti të gjithë. Djali? Djali mbretim. Apo shkon rrugës mamit, apo që ka zedhë? Jo, fatë keqësisht nuk e ka zedhë juridikë, unë ajo është IT, punon në një kompani amerikane. A, buku shumë. Mirë është, po... Ndo është të spoguzoj me thanë se kam kritiku, ndë unë e menzi për presë me umartu motrej me binake i ka 6 mesa nipa. Unë e asë një, djali im e ndë nuk është martu. E kje djali në s'ka problem, veç kur ta bjen një ditë. Menzi për presë. Edhe ta ngushto venin pastaj. Po, mirë po unë e potalën me shoqet e mija, ju jeni gjyshe, unë e ndë si jam gjyshe. Unë jam e re e ndë, nuk jam gjyshe. Diana, vjen shpesh në Prishtinë? Moti s'ka qenë, ajo pakës është gënyme në situatën e ashtu e dinë. Kam pas dëshirë ta ndjerë para shikuzve tanë, një femër që vërtet e ka plotësuar emrin femër grua nën në gjdo aspekt në jetën tonë, një shembol fort i veçantë dhe i mirë dhe ishte knasi që të kisha musafir. Une jam 29 vite nanë vetur shqyëse. 29 vjeqare? 29 vite jam nanë vetur shqyëse. Edhe jam shumë krenare me djallin tim dhe krenare që kam arrit që ajme qenë i tilë qfarë është. Edhe na jemi krenarë që të kemi, të njohim, e shudzojmë punën tënde, kualitetet, vlera tua, ishte shumë klasisht. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.